Tani, kur shikojmë ne eliminatorët e një kompeticioni me komptaren, ne në kujtojtë 2016. Në kujtojtë 2016 dhe themi që atë edhe shkuam në Evropian. Sigurisht njën vajtëm në Evropian. Kështë një shpirt, jo vetëm shkuar, apo kam përshqypjen kështë e një shpirt tjetër që dhe bjazi ja dha ekipit? Sh shikojmë, tra njeri që e ka quar ekipin komptar në një Evropian, sigurisht do mbajtë mëndë sepse ne nuk i dham kotë së koti pashaportën shqiptare, nuk e quajtëm në, në thojza gania bazi, dhe më thënë, ne i dham dhe të gjitha meritat që mund të jepte, dhe më sepse faktikisht, ekipi komtar ka një tranjerë, por kuptohet që brënda titranierit ose brenda asaj skuadre ishte duke filluar që nga Federata Shqiptare e Futbollit edhe deri te gjith faktorët deri te gazetarët, mm -hmm. deri te analistët, sepse edhe ne qoftë flasim në prostudio ose më mirë na jepet shanci më për, për profesionin që kemi që të japim opinione, ekipi kombëtar sigurisht ka ngjyrat e kombëtares dhe nuk mund të ketë ngjyrat e as të Partizananit, as të Radhëput, të plasur për kombëtaren, sigurisht. sigurisht duhet mendoresh shumë mirë ose është i puna sa shprejës që duhet me ndohë është njerë për të folu një njerë, sepse nuk bëhet fjallë për tifosnikë, bëhet fjallë për një gjë shumë adhore, si që janë gjithë komtarët e, e kuptohet.